Leximi i shkrimit të shenjtë. Letra e apostullit Pavlit drejtuar Romakëve, kreu 7. Apo nuk e dini vëllezër, sepse u flas njerëzve që din ligjin, se ligji ka pushtet mbi njeriu sa kohë ron, sepse gruaja e martuar është e lidhur nga ligji me burin, derisa ky është i gjallë, po në vdek të buri, lirohet nga ligji burit. Ku ron pra burin në u bashkoft me tjetër bur, do t'jetë e përdal, po në vdek të buri është e çliruar nga ligji, që të mos jetë përdalën në bashkoft me tjetër burr. Prandaj, vëllezër të mi, edhe ju jeni të vdekur ndaj ligjit me anë të trupit të Krishtit, që të bashkoheni me tjetër, me atë që u ngjall prej së vdekurish, që të sjellim fryte tek Perëndia. Sepse kur ishim në mish, dëshirat e mëkateve që ishin me anë të ligjit vepronin në pjesët e trupit ton, që të sjellim fryte në vdekje. Po tani u zgjidhëm nga ligji, pasi vdiq ai prej të cilit ishim pushtuar që të veprojmë si pas shpirtit të ri e jo si pas shkronjës së vjetër. Ç'të themi pra, ligji është mëkat, qoftë larg, por mëkati nuk e njoha veç me anë të ligjit, sepse edhe dëshirimin nuk do ta njihja po të mos thoshte ligji, mos lakmo. Po mëkati, duke marrë shkak me anë të porosis, ngjalli tek unë çdo farë dëshirimi, sepse pa ligj mëkati është i vdekur. Edhe unë roja një herë pa ligj, po kur erdhi porosia, mëkati u ngjall përsëri, e unë vdiqa. Edhe kështu porosia që u dha për jetë, ajo u gjend tek unë për vdekje. Sepse mëkati duke marrë shkak me anë të porosis më gënjeu, dhe me anë të saj më vrau. Prandaj ligji është i shenjtë, dhe porosia e shenjtë, dhe e drejtë dhe e mirë. Ajo pra që është e mirë u bë tek unë vdekje, qoftë largë, por mëkati që të duket mëkat me anë të së mirës pruri tek unë vdekje. Që me anë të porosis, mëkati të bëhet forte për mëkatar. Sepse dim se ligji është shpirtëror, por unë jam i misht i shitur në mëkatin, sepse atë që bëj nuk e njoh. Sepse nuk bëj atë që dua, po bëj atë që kam smirë. Edhe nëse bëj atë që nuk dua, jam në një fjalë me ligjin, se është i mirë. Po tani nuk e bëj më unë këtë, po mëkati që rrit tek unë. Sepse e di se nuk rrit tek unë, do me thënë në mishin tim gjë e mirë, sepse dashja gjende tek unë, por të punoj të mirën nuk e gjej. Sepse nuk bëj të mirën që dua të bëj, po të keqen që nuk dua, këtë punoj. Edhe nëse bëj unë atë që nuk dua, më nuk e bëj unë atë, po mëkati që rrit tek unë. Gjej pra këtë ligj, se kur dua unë të bëj të mirën, gjende të kun e liga, sepse si pas njeriu të brendshëm gjen shfrim në ligjin e Perëndis. Por shoh një tjetër ligj në pjesët e trupit tim që lufton kundër ligjit të mendjesime dhe më sklavron në ligjin e mëkatit që është në pjesët e trupit tim. Mjerë unë njeriu, kush do të më shpëtoj nga ky trup i vdekjes? Falenderoj Perëndin me anë të Zotit ton Jesu Krisht. Kështu pra unë me mendjen i shërbej ligjit të Perëndis, por me mishin ligjit të mëkatit.
Rubrikën Leximi i Shkrimit të Shenjtë ndoqet Letra e Apostull Pavlit drejtuar Romakëve, kreu 7.